fatkeqësisht nuk jeton më, por është mendoj që figura jo vetëm për babin tim, po për gjithë xhexhallarët, për çdo lloj suksesi që kanë korrur jo vetëm në Shqipëri, po në Europa, po deri në Amerikë, është fal gjyshit tim edhe gjyshes cilët nuk jetojnë më. Por që zgjodha këtë fotografi duke qenë se kemi qenë gjithmonë familje shumë bashkuara. Edhe gjithmonë gjyshi thoshte që gjithmonë duhet të jeni bashkë, gjithmonë çdo lloj vendimi, qoftë me babin ose xhata, çdo lloj gjëje do të jeni shumë bashkuar edhe mendoj që është thelbi kryesor i çdo suksesi, jo vetëm babit tim, xhaxhave, po edhe në nipave dhe mbesave që gjyshi. Po. Por duhet të them edhe duke qenë se të dyja gjyshet kanë ndruar jetë edhe gjyshi, është gjyshi nga ana mamit që shkoi çdo ditë shoh, duke qenë se gjyshja më humbi jetën në kohën e Covidit dhe nuk arrita që t'i jap ja kujdesin siç e dha gjyshes nga ana mamit. Por që mund t'i them që e dua shumë. Dhe s'ka më bukur se kaq, të siguroj. S'ka më bukur se kaq. Shumë e bukur. Shumë e bukur. Emocione shumë të bukura në fakt, shumë të bukura vinë për herë në këtë studio kur kujtojmë dhe kur shprehim mirënjohje dhe falënderime dhe dashuri njerëzve të dashur. Po ti shohësh këtë lot në sytë një vajze 23 vjeçare, kur përgjurohet për dashuri, për babai, nënën dhe gjyshrit e saj, kjo realisht është një gjë që na i mbush zemrën plot. Faleminderit Adel. Faleminderit ju.